prej 20-200 giga për sekund fiber internet me shpejtësi të dritës. Sistemi el teknologjia e fundit që ekziston në botë. Përmes Android Box receivera të avancuar mundeni të shikoni çka doni, kur doni, gjithçka. Të gjitha kanale janë prej internetit, aplikacione, linqe streama e tjerë. Gjithmonë të parë në teknologji Telkom fiber internet me shpejtësi të dritës. Kuajni shok, Kosova Gaming TV. Unë jëmë Shuki, sot jena të lujt, një loj ma ndryshe si çdo dit, jo GTA 5, jo Fortnite, po e kina një loj sot të sponsorizume prej kompanis Monkey Studios. Respekt për ata djem, faleminderit for sponsoring this video. Edhe shka thut masanej, anena, unë ja qënë gmail i shkuja aty mirë anglisht. Qështu që Guns Glorious 2 është kjo loja si Metaslugin që i kina lujt Neo Geo, ku shumë ma i vogël e mon men, ku shumë ma i madhë, kur u kon i vogël e mon men, si në mame 32 ajo që u kon me dy veta që u lujke në tastatur, ama tash këta e kam bo pjesën e dytë, diçka shumë ma trend. Për lojna easy, për shkak që mujnë ala veta me lujt me një komputer, për lojna easy edhe për zgjedi babadim në njo, cidhën me zgjedh, përveç se kum dit, random prit që to ta marrë, që to për e marrë, se kjo është o prit, a muj ushtore njo, kol me zgjedh, babadimri për zgjedh, adet the player, o oh, jo. Vetëm skena asit se me joystick lidhët i dyti, që shtu që thank you for sponsoring this video, edhe shkum na me lujt Guns Gory pjesa 2, support djema këtë video, bënë një like, shkruni komenta me vazhdu, ljo është perfekt, shumë është e mire që këtë tipin e kanë zaptu, kjo është aja agenti Loja është brutal, për me lujta e gore është loja për me t'i shtliru njerëvat me të qetsu. Është që kjo, okej okay. Ky është këta dy tipa e kanë marrë këto. E tash e kanë lidhe dhe kanë me rej. E tash ky qmy këthy. Tash i kalzon ky këtyve shka du t'me botë. Që vetë për cilë një pak lojen. Edhe storjen e kotë fort, ja ku qitë fundit e t'i shdo pike edhe tash për ato për i kalzoj. Okej okay. Ky është gangsteri lokal dhe me ke, që e kanë marrë këto. Okej okay. Wow, që i mytë ke zombit pjesën e borë, kush e ka lujt e din. Okej okay. Edhe i rren ata dytë, edhe unë jëm Babadimri. E zgjela karakterin Babadimri, me Babadimri dojna mi a qitë fundin. Me space qele dera. Me këto e din a lojen na, po këj për namësoj. Vetëm pak ta uli zonin se vesht kam ju qitë edhe mu edhe juve. Qështut që qështut zonin aty në mirë është. Vrrm, vrrm. Mirë është. Kuj sati na ebë dishka që se thajna. Sens për nejpika. O, oh, plumat e shorës pa është gjitën. Për normal se një zion. Okej, okay, double jump. Ta shpo mëson loja. Okej, okay, këtu po him. Këtu po him. Këto po e thaj. Edhe. A, easter egg-i. Qësa easter egg-i for të fillim. E di mune po. Ta shpo bojna para kamera. Kështë si di. Dela ty babadimri në fillim. Okej, okay, vëm vëm. Shumë mi forta. Te për jo mi forta. Pam, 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 pam. Me baseball për rena. Shumë është loja mirë shok. Te për, mu shumë po më pëlqen. Edhe juve shpesoj që kam ju pëlqy. Pse se është loja funny. Happy është. Që shpu ullet sa fort. Hetë tash, o oh, jo knena. Hetë që shtut. Që shtut. Buf. Mështi argjoj plumat. Prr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 r
I saw you. Tku pa vrn. O tu i qa me shara. Ullu shuki. Edhe pak e zonin tja ulli se veshtë të bi qitë shara. Shpesoj të ju që miro të uni. O, plumat për mrokin e nërder. A, tashqe. Qësa forta i përgjull. Prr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 r
Puf, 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 me dytën e ka shkelmen. Aaaa, sa fort. Ku pe a fu si shkelm, që po përtet. Aaaa. Ku ina more nalë du të me shku. O ti shoci, pap. Pa, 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 pa. Kuku. Në kurt ku mra. Energjia, cop. Qfa muzike të fort, kur po thejet dhe sen. Okej, me dytën. Pam, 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 pam. Tepër loja fort, tepër loja qarqo. Tepër, tepër. Ku është ta, ha, okej, nalt. Save mu ka po, gjithë kur bojët loja save. Dikush del, ma i fort loj. Tap, tap, op, op, op. Pejt. Pam, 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 pam. Jo, une vetë për e lo, kjo kështu të me bo.
A, po mëze, sa shpia fut një grusht, një shkel që, puf, bëzë, e së shpia, e së shpia, e së shpia, i këshuki, pa, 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 bjeri, bjeri shkelma, puf, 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 loja qarta, funny game, vada, mo t'i shku mlujt një loj që tutë mirë, si kërë e nakon të vojgjën nasi fmi, i kina lujt Neo Geon, Neo Geon i kina lujt atë metaslugi nuk kone dhe kolimer, zdi që po temrin, guzgore, që kjo guzgore është, ta pa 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 pa. Po pse shkajm tu po që qfar nubjo ma. Energi s'kom. Aj tipi o të mjek pja tjejt. Që shtu të mytot dy veta me një plum. Tak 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 tak. Okej. Okej. Që tu më s'ko na energi. U që ku ko ka energia. Zhdrypi këtu posht. Hajde. Që shtu të. A mu që tu me hi po. Shku me mor qatë energjive. Pak se më në marrë. Do të me shku në eltë, le e pëshurën të energjin që ta shkëtu në eltë e marrë. Që shtu që, që saj do të me sjell. Kinë që tu shuki. A, mirë. Skona i sen. Sen s'mura, thash mu skona i sen atje. Këthëm me ma usklera. Këthëm me ma usklera, shumë loj fani. Shtu që shok, bërë një support. Bërë një like. Edhe shkru një a me vazhdu, a mos me vazhdu. Të bëja qitë fundin për Kosova Gaming TV, si avlen. A petë kuj Tranti. A që ku omërën. Tipi e, une u musha i po majke energjin. Atë. I ka tje, i ka tje, i ka tje, i ka tje. Shumë qitë loja, valla po. Respekt për pronore që e kanë maru Monkey Studios. Respekt, a. Tila. Jeeeee! Kërsiti dishka. Double dishka dyar ka kërsit. Ta marrë që tje ko ka një alti. Puf puf, oh! Gamimin, matë madhe e bon t'ine se, me në sfidon t'ine se. Energia këtu nërë. Kuku kuku sa veta jona. Puf, a kom shoron alo në dispozicion? Prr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 r
Vjeri me këtina, me bez... O, këto me... Me, me shkelva të vëre. O, qëj tipi për mërejnë. Pra ato e bëna easy për me lujt. Për me lujt qoke me këtë mallin, qëj qëj. Me shko flejme. Pa, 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 pa. Pa, pa, Amerikano. Që atje ka mu po save dhe atje du të me doll. Po jo. Pa shurim këtu më sko... O, sharapet, bro. Që atje du të me kësui, okej. E kuptova. E kuptova. Ta shta bot loja safe. Pa, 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 pa. Ju mua, ju mua. Sa i bukur jo më facecam. Që me pëlqen facecam miri. Juhu. Më sëpsoj, oj, plumat po mjekin. What? What do you need? Tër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 
tu maj këtipi energjin me të modha. What do you need? E dini atë kokë. What do you need? Okej. Okej, reload. Hinë që tu tash. A, me shift pasidat ku marru. Tsh, tsh, tsh. Reload, my friend, reload. Bjerë që tu. Tommy gun. Puf, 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 pif. Shumë e fort loja. Te fara. Tommy gun in kweko. Nish, tysh, tresh, kotërsh, tysh, tresh. Ama mor, Tommy gunin. I am bossy. I am Shuki Montana. I am Shuki Capone. Es dilni. Kush ju kundër meja? Kur? Ec be zemër. Ec be pabik tjetë ka zhe kusho profi kësaj lojës. Pa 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 pa. Opa, këta be kjerë. Ka përshkojnë marë? Kuku.
Kjo është si... A dullet pikjeri ta? A dullet pikjeri ta? Hihi! Pa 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 pa! Baba Dimri Trend! U, ala! Akomo! Akomo, kinxat ju shë! Qitë mali kokën! Tofa! Energia full, save loja! Miro shok, miro të nashku! Ako kinxat! Esparko, esparko! Dejte save i rollës edhe përfundoj videon, se jëm t'u i qoa! Qëve ku përmë shefën? A, që shjo? Puf, puf, puf! Ku jeni, o kinxa? Pa, pa! See you next day! Miro është, u musha full! U musha full! Shhh! Tommy Gun! Kjo është si... Si kralica shka thushim Tetris. E dini Tetris? Tetrisina, e morin men. Ec be shko flej be. Ec be hupu be. Shok! Qëtu na po e përfundojnë videon, po e bojnë edhe save. Qështu që barbere që ju ka pëlqy, qëfse ju ka pëlqy, bëllë një këtë video shumë like-a, shumë share-a, shumë komente dhe shumë subscribe-a. Qështu që puqe keni na shemi na video në rollës. Puq, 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 puq e keni. Puq, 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 puq e keni. Be good, be nice, be positive. E keni. Prej 20 deri në 200 giga per sekund fiber internet me shpejtësi të dritës. Sistemi el teknologjia e fundit që ekziston në botë. Përmes Android Box receivera të avancuar mundeni të shikoni çka doni, kur doni, gjithçka. Të gjitha kanale janë prej internetit. Aplikacione, linqe, streama e tjerë. Gjithmonë të parë në teknologji Telkom Fiber Internet me shpejtësi të dritës.